flasim për teksin, për teksin dhe për bërësit e ti. Herën e kaluar, kur kemi folur për analizën tekstuale, kemi shpjeguar edhe definicionin e tekstit. Dhe kemi thënë që rrjedh nga fjala latine, textus, që do të thotë endje pëlhur. Pra nga këtu, kemi bërë një lidhje pra fjalia cila ka një lidhje kuptimore. Kanë nënkuptuar një tekst, pra nga gjërat me dvogla, si që është fjalia e deritet libri, pra si thurje endje madhe kuptimore. Cilët janë përbërësit e ti? Natyrisht që përbërësit e ti do të flasim për çështje tekstuale dhe jo gjithmonë gramatikore, siç nënkuptojnë përbërësit e kryfjala dhe kallëzuesin e gramatik, por do të flasim për përbërësit e tekstit në kuptimin teknik dhe përmbajtësor. Shkojmë radhazi. Karakteristikat e tekstit dhe një tekstin e përgjithsi janë: pra që në një bashkësi fjalësh të quhet tekst, duhet plotësoj disa kushte. Teksti duhet të jetë i plot nga përmbajtja. Nuk kemi tekst dhe s'mund t'i themi tekst që funksionon nëse nuk ka një përmbajtje të plot, që zhvillohet pra një temë, që zhvillohet tutje, dhe natyrisht që përfundon me ajo temë me një përmbajtje të caktuar. Teksti duhet të jetë i rregullt në qëllimin e përmbajtjes. Pra, çdo tekst i cili ka një rregull në gjashtë qëllimit, pra që ka një hyrje, një zhvillim, dhe në përfundimin e përmbajtjes, dhe është në mënyrë qartë, atë themi se kemi një tekst përmbajtësor dhe të qëndrueshëm. Teksti duhet të jetë koherent për nga stili. Teksti pra duhet të ketë një koherencë të stilit dhe nuk duhet që mbranda një teksti mund të ketë shumë lëshmeri i stilesh, mirë po nga një stil në tjetërin e hum teksti kuptimin. Pra ndaj thuhet që teksti duhet të ketë një koherencë ose tjetë koherent për nga stili. Po çfarë është koherenca? Koherenca është lidhja logjike dhe kuptimore e gjitha përbërësve të tekstit. Pra, koherenca nëse nuk funksionon brenda një teksti, si në aspektin stilistik, si në aspektin përmbajtësor, pra, nuk ka lidhje logjike dhe kuptimore ose semantike, nuk mund të themi që një tekst mund të funksionojë ashtu siç duhet. Teksti duhet të jetë i sakt nga ana leksikore dhe gramatikore. Besoj se kjo është e qartë. Çdo tekst, nëse nuk përshkruhet saktësisht nga ana leksikore dhe edhe në aspektin përmbajtësor, sipas rregullave gramatikore, nuk mund të qëndron absolutisht dhe të plotësoj këto kushte që ajo të funksionoj si tekst. Pra, duhet ketë rregullat leksikore, duhet ketë edhe anën gramatikore, në mënyrë që të funksionoj edhe përmbajtja e një teksti. Shohim karakteristikat tjera të cilat dalin të shëtutje. Pra, teksti duhet jetë homogen. Homogen, unik pra, i një trajqem, që shkon në hullin e koherencës pra logjike dhe semantike. Prandaj, thuhet që një tekst duhet jetë homogen, që të ketë parasysh marshin të cilin i drejtohet. Kush është marshi? Është lexuesi. Gjithmonë ta ketë pra nivelin e lexuesit të cilit i drejtohet, qëllimin e caktuar të atij që e prodhon dhe kontekstin. Konteksti është relacionin mes prodhuesit, autorit dhe lexuesit. Do thonë çdo gjë që prodhohet, gjithmonë ka kontekstin. Çfarë relacioni? Nëse kemi fjalëror rrugore, çfarë relacioni ka një tekst ose një letër gjatë ligjërimit, nëse jepi urdhër dikujt, do thoni lexuesi, pra gjithmonë duhet të kemi qëllimin e caktuar. Dhe ky është qëllimi i caktuar. Nëse kemi qëllimin e caktuar të shkruajmë dikujt që ta lexojë dhe t'i ndihmoj një shoku, natyrisht kjo prodhon kontekstin. Prandaj, gjithmonë ky duhet të jetë homogjen, që të ketë parasysh marshin, e para marshin, përveç autori, marshin, lexuesi pra, të cilit i drejtohet. Mund të jetë moshash ndryshme, mund të jetë nivellet ndryshme, dhe qëllimin e caktuar se sa mund t'i përgjigjet këti qëllimit e cilin t'i e kërkon marshit, të ati që e prodhon, natyresht, që është autori, dhe rrethanat e cilë zhvillohet gjithmonë ky tekst, ose që përpilohet ky tekst. Teksti duhet jetë informues.
Ne mund të kemi një tekst homogen, por nëse nuk ka një informacion që jepet në tekst e që është i lidhur ngushtë me marshin dhe interesin e tij, për të është jo funksional. Pra, informacioni që jepet në tekst duhet jetë i lidhur ngushtë me marshin dhe interesin e tij. Nëse ne kemi një marsh që ja dërgojmë një tekst dikujt, çfarë do tekst letrar, që është lexuesi. Tekst funksional që mund të jenë letrat, dërgesat e ndryshme, nëse nuk është në interes të marsit dhe nuk është i lidhur ngushtë me marsin, nuk jep informacionet e qarta, nuk mund të funksionojë ashtu siç duhet. Teksti natyrisht duhet të ketë një synim, pra mund të jetë me synim. Synimi ka të bëjë me dërguesin e tekstit. Çka synon ai që e shkruan atë tekst dhe kujt ja dërgon? Dhe cili do të që realizimi i një komunikimi sa më të vlefshëm me marsin. Pra, përmes ai synon të arrijë një qëllim. Pra, një synim e ka për të realizuar këtë tekst, që të arrijë qëllimin. Nëse kemi një urdhëresë që të ndalohen të themi veturat në Prishtinë, si duhet të jetë synimi është i tillë, si duhet përpilohet një tekst i tillë. Pra, përveç që duhet të jetë homogjen, duhet të jetë informues për çfarë po ndodh kjo, dhe duhet ketë synimin që dërguesi i tekstit të realizoj në komunikim sa më të vlefshëm me marshin. Pra, ky është synimi, prandaj duhet jetë me argumentuar dhe natyrisht gjitha kjo në relacion me aspektin homogjen informues, me aspektin synues, duhet jetë i pranueshëm nga marshi. Pra, shkalla pranimit të mesazhit të tekstit varet nga interesi i marshit. Megjithatë, gjithmonë ose në çdo situatë duhet të analizohet marsi, statusi i tij dhe interesi i tij për të marrë një tekst në mënyrë që ai të funksionojë ashtu siç duhet. Flasim për mallësinë e tekstit. Mallësia e tekstit këtu nuk ka të bëjë me fondin ashtu siç diskutojmë në vardë numrin e shkronjave e tjerë, po do të flasim për vëllimin, sepse kemi disa libra të cilët dahen në disa pjesë, dhe këto pjesë i quajmë vëllime. Si kur ndodhë për shemull të kromani, lumi vdekur, vëllimi i parë, vëllimi i dytë, vëllimi i tretë, po dhe të kromanet e tjerë dhe të libra, ma dhe dhe të libra tjerë shkencorë, të libra të ndryshëm shkencorë dhe fantastik që janë me sërit ndryshme që është vëllimi i parë. Pra, madhësia tekstit, vëllimi është pjesa më e madhe e tekstit, e cili shkon deri në 2-300 faqe, pra që lidhet me një temë. Dhe ky vëllimi e ka pjesën hyrëse, zhvillimin dhe përfundimin. Pra nuk mund të funksionoj si një vëllim brenda të një teme të madhe të caktuar vëllimi, nëse nuk e ka një hyrje, një zhvillim dhe një përfundim. Ky është vëllimi. Dhe si pjesë nga vëllimi dahen krerët dhe nën krerët. Krerët janë kapitujt dhe nën krerët janë nën kapitujt. Pra kemi një vëllim, për shembull, të flasim në programin të cilin e kemi. Vëllimi mund të jetë letërsia e vjetër shqipe. Krerë mund të kemi letërsia filobiblike, dhe si në nënkrerë mund të kemi dokumentet e para gjuhës shqipe ose Buzuk ose Bogdani, do të thonë autore të ndryshëm të letërsisë filobiblike. Pra, kjo është vëllim, krerë, nënkrerë. Vëllim, do të thonë, që është pjesa e një teme të caktuar ose një libri, krerët, pra një tekstit madh, krerët që janë kapitujt dhe nënkrerët nënkapitujt. Së mund të funksionoj asë në kapitu nëse nuk kanë hyrje, zhvillim, përfundim. Po, sidomos asë kretë dhe asë ma tepër vëllimi. Gjithë janë të lidhur në mes veti. Pra, kjo është mallësia e tekstit. Mallësia e tekstit në kuptimin e volumit, pra zhvillimi e deri te nën kapitujt ose nën krerët. Kreu i tekstit, çfarë është kreu i tekstit? Kreu është njësi përbashkët një pjesë të një teksti. Pra, s'mund të jetë i vetëm. Kreu i tekstit, për gjësa që shënojmë kreu i parë, kreu i dytë dhe kreu i tretë, të rëgon që është kapitulli parë, kapitulli i dytë dhe kapitulli i tretë, është pjesë e kapitullit. Ndryshe, në nuk kemi, kur kemi vetëm një kapitull ose një kre, nuk kemi mundësi dhe në është e pa justifikueshme që më rënda tekstit ose në kryet e tekstit të shënojmë kreu i parë.
sepse nuk kemi të dytë, po kur ka disa, atër është njësi përbërë se një pjesë të një tekstit caktuar. Kreu zakonisht është një titull i cili sintetizon një përmbajtje, pra gjithmonë që ka një përmbajtje, përmbledhje, ka një hyrje, një zhvillim, zhvillohet përmbajtja dhe natyrisht përfundon. Ka një masë standarde, flitet për jo me pak se 20 faqe, nuk mund të jetë, mund të ketë edhe kreu më të vogël mirë, por nuk e ka cilësinë e kreut ose të kapitull nëse ka me pak se 20 faqe të librit për flasim. Brenda të njëjti tekst krejt mund të kenë të njëjtën gjatësi, por mund të jenë edhe ndryshëm. Disa mund të jenë 10 faqe, 20 faqe, të tjerët mund të jenë 30 faqe. Nuk do të thotë që të jenë njëjtë mirë, por mund të jenë edhe nuk përjashtohet kjo mundësi që ata të kenë gjatësinë e njëjtë. Kreu quhet i mbyllur kur funksionon si njësi e plotë. Si njësi e plotë? Ka hyrjen, zhvillimin e përmbajtjes dhe përfundimin në njëjtën kohë, kur kjo edhe si njësi e plotë kur analizohet komplet me atë që quajtë me herët vëllimin. Kreu ndahet në disa pjesë që quhen nënkrerë, pra kthehen nën kapituj. Nëse marrim periudhën e rilindjes kombëtare në histori, historinë shpallën e pavarësisë, pastaj mund të marrim për shembull roli i Kosovës në shpallën e pavarësisë, është nën kreu. Kreu është rilindja kombëtare, ndërsa roli i pavarësisë së Shqipërisë, i Kosovës në shpallën e pavarësisë së Shqipërisë është nën kreu ose nën krye. Çebjen është nën kapitull. Paragrafi. Do të ndalim më të jepër tani në paragrafin, sepse tashetuti do të kemi lëdhej paragrafesh, qoftë paragraf letrar dhe qoftë paragraf shkencor, dhe po thuaj se është pjesë e tekstit dhe karakteristikës e tekstit, pa të cilin një tekst nuk mund të funksionoj dhe mund nuk mund të ekzistoj. Pra paragrafi është njësia me vogël e tekstit, folim për njësit më të mëdha nga vëllimi e deri te nënkrerët, tani të flasim për njësinë më e vogël e tekstit, cili është prej disa fjalish e që quhet paragraf. Pra një paragraf përbehet prej disa fjalish kuptimore ose që bartin një kuptim që janë të lidhura, kanë kohezion në mes veti dhe koherencë kuptimore të logjike, e kanë një zhvillim brenda, prandaj quhet paragraf dhe funksionon brenda tekstit. Pra është njësi me e vogël e tekstit dhe mund cilësohet edhe si një tekst. Paragrafi është njësi bazë e informacionit të një teksti. Paragrafi pra është njësi bazë e informacionit një teksti në kuptimin që nuk mund të funksionoj nëse nuk ka një përmbajtje dhe një informacion të duhur. Paragrafi duhet të ketë një ide qendrore e cila shprehet përmes një fjalie kryesore. Ajo fjalie kryesore duhet të jetë në fillim në mënyrë që ta kuptojmë për çfarë po zhvillohet paragrafi. Tutje, i ekzistojnë disa karakteristika, por ne i kemi veçuar vetëm 4 karakteristikat e paragrafit. 1. Fjalia temë është kryesorja, kur fillon paragrafi, e cila qënë për para idejnë kontroluze, sidomos kur kemi paragraf për ese. Pra, fjalia temë qënë për para idejnë kontroluze në tezën e eses. Nëse kemi ese gjuha shqipe në kohën e buzukut, atër duhet të ketë një fjali teme cila lidhet me shqipe në ati shekulli, pra të shekulli kur është krijuar me shari gjan buzukut, e cila zhvillon tezen, pra tutje. Zhvillimi me informacion të mjaftushëm për të shprehur ide në mënyrë të arsyeshme dhe të plotë. Pra, ne nuk mund të kemi një mirëfillje një paragraf, ku zhvillimi me informacion të mjaftushëm, ose informacioni mjaftushëm mungon, sepse ne përmes këtij informacioni shprehim idenë dhe natyrisht e arsytojmë atë në mënyrë të plotë. Strukturë të njësuar, themi strukturë të njësuar, sepse duhet të jetë ajo strukturë e ndërtuar në mënyrë paragrafi unike, pra që tregon lidhjen e informacionit mbështetës me fjalinë temë. Pra, fjalia temë, zhvillimi i informacionit pastaj vjen, struktura njësuar, këto duhet dy të para duhet jenë të lidhura, dhe si duhet jenë të lidhur përmes teknikave të koherencës, e që janë logjike, semantike dhe stilistike. Logjike, që ka të bëjë pikërisht me një tekst i cili mund të ketë logjik në rrjedhën e saj.
semantike mund të ketë lidhje përmbajtësore, semantike pra përmbajtësore, dhe stilistike që nuk ka kapërcime stilistike stilit, pra qëndër, nëse kemi të bajmë pikrish me një tekst shkencor, a i duhet këtë përveç lidhje logjike dhe semantike, po dhe stilistike. Nuk mundet që stili shkencor dhe mbrenda stili shkencor të shtim stilin letrar. Pra gjitha këto bëjnë të mundur kalimin lexuesit nga një fjali në tjetër, ndryshe paragrafi nëse nuk i ka këto karakteristika. Ne i kemi përmend 4, po dhe mund të rënditë ndryshme me fjalin temë në krye, atëherë nuk mund të funksionoj si duhet të këmarsi, pra të këlezusi, nëse ne jemi autor të këlezusi ynë. Shohim shembullin fjalia kryesore, trungu dhe pjesa mbyllëse e paragrafit, të në tri pjeset kryesore. Pra, çka është fjalia kryesore që përmend në fillim e deri tani? Përmban temën dhe kryen tri funksione. Cilat funksione? Emërton subjektin. Subjekti mund të jetë edhe tema, po subjekti për çfarë flitet. 2. Tregon se për cilën pjesë të subjektit do të shkruani. 3. Tërheqje vëmendjen e lexuesit. Gjithmonë duhet të ketë një shprehje, një fjali ose në mes fjalis, ose një pjesë e varur fjalis që tërhec vëmendjen e lexuesit, pra emri të fjalia kryesore. Të fjalia kryesore, fjalia hyrëse e paragrafit. Trungu është pjesa kryesore e paragrafit, pra ku shpjegon ose përshkruan subjektin, për çfarë teme po flet ajo, vetëm po e shpjegon. Të gjitha idetë e shprehen në këtë pjesë rënditen në mënyrë logjike, në përmbajtje, temën e prezantuar në hyrje. Nuk mund të kapërcejmë dhe të dalim jashtë teme, kur emërtohet subjekti, tregon cilës subjekti të akon të pejshkun, do të rejëzve me lexuesin, pastaj dalim nga ana logjike dhe përmbajtësore, mirë po qëndrojmë në temën që është prezentuar këtu në fillim. Fjalia përmbyllëse e fundit rrisjell shkurtimisht përmbajtjen e paragrafit ose jep ndonjë të dhënë të rinë, nëpërmjet së cilës bëhet lidhje me paragrafin e ri. Pra gjithmonë duhet ditur që ky është një paragraf. Mund të funksionojë vetëm, mirë po për sqelluar një temë të madhe duhet disa paragraf. Prandaj duhet të ekzistojë edhe një fjali e cila përmbyll të parin, mirë po që lidhet me paragrafin tjetër, pra paragrafin e radhës që mund ta kemi dhe mos qëndrojë vetëm në temë ose në përmbajtje sepse nuk funksionon teksti si duhet. Pra, si mund të funksionojë kjo? I jep ndonjë të dhënë të re, ose risjell shkurtimisht për mbajtjen e paragrafit. Kjo risjellja, pra rishkrimi i paragrafit, nuk është rishkrimi fjalë për fjalë. Shë mirë, po me fjalë të tjera, një falloj parafrazimi, çfarë kemi folur më herët, e përmbledh me një fjali tani, dhe ose mund sjellish edhe informacionet e reja, dhe një natyrisht që lën një hapësirë për të komunikuar me paragrafin tjetër. Kjo bëhet zakonisht me përmes lidhza, përmes shprehjen ndaj foliore e tjere tjere. Mirë po, si do qovë duhet këtë një lidhje mes paragrafe dhe së mund të qëndroj vjetër. Po, si do qovë t'ju e dini që një paragraf i ka këto tri pjesë. Fjalin kryesore, që është vetëm një fjali, trungun dhe fjalia përmbyllëse. Trungu është pjesa kryesore i cili mund të ketë disa fjali varësisht për argumentit dhe natyrës së temës. Shohim tiparet. Çfarë mund të jetë një paragraf duke pas parasysh fjalinë tematike, fjalinë kryesore në krye, trungut dhe pjesën përmbyllëse ose fjalinë përmbyllëse. Pra, cilat janë tiparet që realizojnë? Shpjegon, i jep informacion shtërues mbi një sen ngjarje e tjerë. Në të përfshihen faktet që i nevojiten lexuesit për ta kuptuar subjektin. Pra, këtë shembull ke marrë nga mitet e Gudrihut, kur flet për Sigmund Freudin. Filloj. Sigmund Freudi, themelues i psikoanalizës, pa të cilin nuk do të dinim ta trajtonim psikologjinë dhe psikoterapinë bashkore, gjeti një model të mitit të Edipit. Pra, po flasim për Freudin, po japim një përgjysim për autorin që është themelues i psikoanalizës, pa të cilin nuk do të dinim të trajtonim problemin e fushës tani, fusha psikologjisë dhe psikoterapisë bashkore,
Pastaj po flasim për mbrëmën e fjalie gjeti një model të miti i Edipit. Pra, ka gjetë një model për analizë për trajtim psikologjik dhe të psikoterapisë bashkohore të miti i Edipit. Shohim, pra Edipi mbret, në nga fusha letërsisë. Pra, kretë kjo është një fjali tematike që po të regonë për psikologjin, psikoterapin dhe modelin e mitit të Edipit. Tash shkuam, kjo është e fjalia hyrëse të fjalia ose trungu zhvillimi i kësaj fjalie, i kësaj teme. Kjo historie lejoj të përshkruan të procesin e përpunuar, gjatë të cilë djali i ri meson të shkputën nga jati dhe të dhoj dëshirën që provon me nënën. Në qovë se kjo proces nuk së ndërtohet, si së thotë Freudi, ai nuk do tjetë kur tërsisht i vëdishëm për të bëri pavarën. Gjenje fajsisë dhe frikës se mund të mbetet nga kjo fazë dipjane të zhytura të e pavëdishme janë në gjendje të shkaktojnë neurozat e randa. Tashme për vjen të një konkluzion si pasoj e gjithë kësaj teme të cilë në zhvillojt e fjallie hyrëse, e zhvillojt e pjese atë rungut dhe informacione për Freudin, për procesin e sëndërtimit, për një gjenin e fajsis, të moshës, të frikës, probleme pra të pavëdishme që janë fushës psikologjisë dhe të psikoterapisë, e në fund të jep vjen deri te një tezë që mund të shkaktojë neurozat e randa. U zhvillua teza. Pra, trungu i përbërën nga shembuj që shpjegojnë subjektin, pra që shpjegojnë këtë rast temen. Temen është trajton psikologjinë bashkohore dhe psikoterapinë në fushën e psikanalizës duke gjetur model temë mitin e Edipit. Tashme, themi, a thot diska të re të këfjallia mbyllëse, Gerold Gudry, pra të kur fletë për mitet, a thot diska të re në këtë paragraf, a risjel diska, apo shton diska që lidhet i jashtë sajna. Mënyra vete për të njërë vetën është të pranësh egzistencën e pavëdijes të ndë. Pra, fillon me temën, pavëdijen të ndë, më një e vetë për të njohur, është të pranësh egzistencën e pavëdijes të ndë, komplet lidhet me trungun kryesor që risjel temën e cila vjen të këteza që shkakton neuroza dhe këtu fjalia fundit po thuaj se përmbyll se ka të bëjë më pikrisht me pjesën e parë fjalin hyrëse dhe sidomos me fjalit zhvilluese të argumentit pra trungut të paragrafit. Ti shohim disa teknika me të cilët ndërtohet një paragraf ose paragrafet dhe këto teknika thuhet se janë të thjeshta. Ne kemi provuar të zgjidhim këto teknika të cilat janë më të thjeshta. Së pari du të bëjmë disa teknika, pra që fillojmë nga grupimi të dhëna që kanë lidhje me njëra tjetërën, sepse paragrafet duhet tam që duhet jenë të lidhur më njëri tjetërin, si do qoftë në aspektin gjusor, në aspektin përbajtësor, po se po. Po, për që në aspektin përbajtësor duhet grupimi të dhëna që kanë lidhje një me tjetërën, pra nëse shkojmë një kronologjike, ne nuk mund të fusim mbranda një kronologjie që në fillim vitet themi, hajde të marim nga njësit mësimore nga historia, nëse trajtojmë problemin e historisë se Shqipërisë nga vitin 1925 dhe në vitin 1990, ne nuk mundëm të që në paragrafet e partë flasim për vitet 1990 dhe për mbysin e diktaturës, pa njësur në një kronologjike për vitet 50-60 dhe zhvillimin e diktaturës. Pra, fjali tem, zakonisht hapim paragrafin e pam pjesën e kaluar, të më tonë slajdin e kaluar më aty, të cilat një fjali tem, ato përmledhin idejën qëndrore të paragrafit. Dhe mund t'jen madje, madje këto fjali tem mund t'jen mbanje si pyetje kërkimore. Fjalia temi tregon lexuesit, saksisht si pas këti shembull, kjo është ajo që duhet të them apo të vërtetoj. Pra, nuk e thua me. Ose nuk e parafrazon këtë, nuk e citon këtë, apo parafrazisht fjalia temi i tregon lexuesit. Kjo është ajo që dua të them, apo të vërtetoj. Sepse ti në fjalin te mund të shtrësh hipoteza, ndërsa tek pjesa trungu vetëm hyn në problemin e argumentimit, pra
që mund të arrinë të një tezë finale. Fjalia tem paracet një premtim. Kryefjala saj sinjalizon çështjen që do të trajtoj paragrafi. Ideja kontrolluese, pjesa tjetër e fjalisë, pra kjo është ideja kontrolluese, sjell premtimin për ato pjesë të subjektit që shkruesi ose shkrimtari në këtë rast do të studiojë. Pastaj, çfarë duhet të keni parasysh gjatë teknikave të cilën ndërtoni një paragraf? Është teknika kufizimi subjektit dhe idesë kontrolluese. Pra, të kufizoni në temë dhe në idenë kontrolluese. Mos u premtoni lexuesve më tepër se ç'mund të paraqitni. Pra, kjo është një udhëzim dhe një teknikë që të kufizohemi në atë që mund të trajtojmë, jo që nuk mund të paraqesim, sepse ndryshe lexuesi ose marrësi i një teksti dhe paragrafi mund të presë shumë dhe ne nuk i afrojmë atë. Gjithmonë duhet pas parasysh, shkruhet një temë, pra, një fjali, temë që mund të zhvillohet, jo fjali të cilat nuk mund të vazhdosh dhe nuk mund të analizosh. Pra, jo një fjali të mbyllur, jo një fjali që nuk hap probleme dhe çështje. Pra, duhet një fjali e cila mund të zhvillohet me tutje, e që i bjen kjo fjali mund të jetë në bazë të pyetjes kërkimore, në bazë të formulimit sintaksor, por që zhvillohet me tutje. Në rastin e tillë, cila është letërsia filobiblike dhe pse quhet ajo letërsi filobiblike, ne që kemi si material që kemi përpunuar në letërsinë e vjetër shqipe, atëherë kur themi pse quhet letërsi filobiblike dhe ne duhet ta zhvillojmë, do këtë mund ta zhvillojmë. Sepse së pari na dalin autorët filobiblik, letërsia e cila ka bazë Biblën, diskursi biblik, modelet biblike dhe mbi gjitha shkruhet prej priftërinve. Dhe janë njësë argumentës që pastaj mund të zhvillojmë tutje, të se cili autor. Pra këtu kemi të bëjmë me fjali temë që mund të zhvillohet. Pes hapat për zhvillimin e paragrafit. Një, ideja kontrolluese. Çka është ideja kontrolluese? Shprehja idesë kryesore apo pikës në cilët përqendrohet paragrafi. Pra gjithmonë ka një ide kontrolluese ku ne duhet përqendrohet paragrafi. 2. Shpjegimi i idesë kontrolluese. Një apo disa fjali shprehin arsyetimin apo shpjegimin e idesë. Pse është ide kontrolluese? Sepse ajo përsëritet në fillim dhe në fund deri të realizohet si e plot. Pra, gjithmonë një apo disa fjali shprehin arsyetimin e kësaj ideje dhe shpjegimin e saj. Shembulli, kur afrojmë shembull, shqillon atë që theksohet në idenë kontrolluese. Por me tema më konkret duhet mbështetur me të dhëna. Pra tash kur kalojmë te shembulli që shqillon atë që theksohet, ne duhet mbështetur në të dhëna, në faktin e informacionit. Shpjegimi i një prej pesë hapave të zhvillimit paragrafit para çet arsyet që ju përzgjodhët për të përdorur këtë apo shembull si evidencë apo fakt. Nëse kemi zgjedhur ne të dhëna faktike nga koha e mesjetës apo nga dokumentet e para të gjuhës shqipe, pastaj shpjegimi pra qëtë arsyet pse përzgjodhët, këtë apo shembull si evidencë apo fakt, është në hullin e rënditjes se pesë hapall të zhvillimit të një paragrafi. Përfundimi shprehet në një fjali që përmbledh gjithçka, duke kujtuar lexuesin, pra marshin për domethënien e informacionit. Përfundimi bën të mundur edhe tranzicionin drejt paragrafit tjetër, atë që tha më lart. Ky përfundim duhet të jetë gjithmonë në raport, përveç se ka arritur disa përfundime dhe konkluzione, nëse kemi të bëjmë me themi tekst argumentues, po gjithmonë duhet të lë shtek apo del të hapur drejt paragrafit tjetër. Nga kjo rrjedhim që llojet e paragrafit janë narrativ, janë paragraf të cilët tregojnë. Zakonisht janë tekste letrare narrative që rrëfejnë diçka, s'do të thotë që gjithmonë janë tekste letrare narrative, por narracioni mund të jetë edhe brenda teksteve shkencore. Tregon një informat, një dhënë, një përshkrim etj. Në paragraf përshkruas, kur përshkruan një situatë, një gjendje, pastaj mund të jetë edhe nga fusha e shkencave eksakte ku ti përshkruan komplet situatën, të cilën ndodh themi një proces kimik apo tjetër. Ekspozues
që ka vetëm karakter hapës dhe ekspozuës ku jep informacione elementare, argumentuës për paragrafi argumentuës dhe bindes nështë e ka fuqin me të madhë dhe kërkan përqendrim me të madhë, për kuvizuës është vetëm kur kembëri t'i kalosh gjitha fazat e paragrafëve, sidomos paragrafëve tjerë cilët janë të ndryshëm, pastaj arrin në shkallë më të lartë që argumenti për kuvizimi e përkuvizon e qeshtje, dhe pasi të përkuvizosh, kjo është nivelli më i lartë i paragrafëve, që mund t'jetë gjithë mbrënda një teksti, por që dalojnë dhe kanë lidhje në mes veti. Pra, klasifikues të paragrafi klasifikues tashme e përkuvizon atë një element kimik, pastaj e klasifikon atë. Kështu që, nëse kemi një paragraf përkuvizues, është natyrshme që të kemi edhe një tjetër klasifikues. Paragrafi për shkru, sepse ne do të ndalim me vetëm të disa paragraf që ju nevojitën për materialin që e keni ju dhe librin dhe për nevojë që ju keni sot. Këtë rast për flasin me styre për paragrafin për shkruz. Pra, që ka në t'i pare të këti paragrafi për shkruz? Për shkruan një objekt, person, vend, ose në një gjarje. Mund t'jetë një gjarje ndryshme, mund t'jetë person, mund t'jetë vend, mund t'jetë objekt. E kemi shembul nga legjenda dhe portrete libri Svetan Cvajgut, një autorit madhë për Gjerman, dhe po fillojmë nga pjesa fjallia hyrse, trungu dhe fjallia mbyllëse. Këtu në fakt, nëse nuk gaboj, ka të bëj me Aleksandër Mojsiun, por tema është me Aleksandër Mojsiun, dhe e përshkruan Aleksandër Mojsiu, të shohim në fillim, në mes dhe në fund. Fjalia hyrse, kush pati fatin e lumtur të njëhen nga afër, e di se gjëja që bënten në me pasion Aleksandër Mojsiu, ishin diskutime dhe debatet në tema filozofike e morale. Ta shkallojmë në pjesën kryesore, në trungon, sa i bukur i rritë e gjua, që i shpreh të mendimit të thella, me sa hirshi dhe madhështi, ka i shpenguar, e kryzëzon të shpatën ma e pretë dhe që ditërisht të shkatët ma të kundështari. Sa shumë shkëllqen të me argumentit e zedhura të goditura, sa pasion e ashkë, me qëfar vetë mohimit e madhje pe i lojës për të azbavice. Kjo është për trungu. Dhe fjallia për mbyllë, sëpse shpirtrore dhe njerëzore kanë qenë kur të herburim gëzimi dhe entuziazmi për njëri dhe për atë njëri dashës. Pra, kemi të bajnë me pjesën kryesore, fjallin hyrëse, pjesën kryesore të rungut dhe fjallin për mbyllëse gjile ta lidhet me Aleksandër Mojsiun, sepse shpirtroria dhe njerëzoria, pra, të fjallia për mbyllëse komplet lidhet me problemet filozofike morale cilët ushtruan si teme paragrafit. Çdo gjë ka të bëj me përshkrim gjuha që i shpreh të mendimet të thella, sa hjeshi dhe madhështi ka i shpengur kryzon të shpatër ma e pret dhe që dërish të shkathet. Edhe të gjitha këto shpesh me epitete dhe mbi emra në mënyrë figurative bëjnë që paragrafi tjetë përshkruës si në rastin e Stefan Zweigut i cili foli për Aleksandër Mojsiu. Paragrafi të rëgues, shpesh është paragraf narrativ, letrar, po s'do të thotë, mund t'jetë të përshkruz, mund t'jetë paragraf kur të rëgon një ngjarje, një informacion, dhe pasi të rëgon paragrafin të rëgus, mund të vinë në konkluzionin një paragraf argumentus dhe bindes e tjere tjere. Pra, cilat janë tiparet e paragrafit të rëgus, të rëgon një histori, apo një ngjarje nga jeta shkruzit ose dikujt tjetër. Këtë rast me që të rëgon një histori apo një gjarë nga jeta shkruzit, po marim shemull nga letra që Bajroni shkruan të emes botuar në veprën që shliria nga shtëpia botuse Fajkonica. Filojmë fjalin hyrse. Ku flet Bajroni? S'kam për të haruar kur pamin një arzakonshme duke hyrë në të pelen në pes pas dreken dhe të përënduar djelit. E para, ku kemi folur për rëfim për përshkrim, kemi thonë si përshkrimi funksionalizohet për mes në bjemra, pra, për mes në bjemra, ndërsa rëfimi për mes folje. Në këtë rast,
Po kemi ma tepër që një veprim, s'kam për të haruar kur pam njerë zakonshme duke hyrë, kur vijet teksi këto, duke hyrë në të belen në 5 pas drekë në dhejtë për nduar djelit. Pra kjo është fjalia që po të rëgon që aji po hyrë në të belen dhe pishkun me mësti, edhe kohën, edhe vendin. Me sulin e mendje për shkrymin e kështjelës brangësom të Skotit dhe sistemin feudal, shqiptarët me rrobat e tyre me madhështorë në botë të përbera për një fustanel të gjatë. Një flokje të punuar me arë, një gjaket dhe një lek për i kadifi e njërë kërmezi dhe sëndisur me arë, me pishqolla dhe jetë agantes të lisur me argjendë. Të gjitha këto formojnë një pamje të re dhe të hishme në syrin e të huet, pra është pamje fjalia për mbilse. Pra, të rëgo një histori një gjarjen nga jetë a kryusit, kjo është një histori dhe është një gjarje që e ka parë kusht, Bajroni gjatë udhëtimeve dhe udhëpërshkrim të tij në Shqipëri dhe letën ja dërgon për t'ja rrëfyer dhe për t'i treguar se si duken shqiptarët në tërësi në periudhën ku ai kishte vizituar Janinën prali pas Shtepelenit. Shkojmë tutje. Paragrafi shpjegues u fol për paragrafin shpjegues. Pra, shpjegon tiparet, i jep informacionin shtërus mbi një send, në gjarje tjerë, dhe pikrisht në të përfshin fakte që në vëjit e ledzusit për ta kuptuar subjektin. Po thuj që këte përmende ma lartë, kur morën vetëm tri pjesë të një paragrafi, dhe ky ishte paragraf shpjegues, pra, për njërsa folim për, i morëm shembul Freudin, psikanalizën bashkohore, dhe në pjesën hyrëse, po ashtu që shqyrton historinë në relacion me femijës me prindin dhe kompleksin e dipit, të trungu dhe mënyrë vetëm për njohër vetën është pranësh ekzistencin e pavedistin dhe që ishte fjalia për mbilse. Pra është një paragraf shpjegues. Ndërsa ajo që është pak më i vështirë të themi në kuptimin në termave teorik është paragrafi bindës dhe argumentues. E para binde, sepse duhet një retorikë shumë argumentuese për të bindur dhe duhet të ketë shumë fakte. Mirë po, në këtë rast nuk është që kemi zgjedhë me shumë fakte, mirë po kemi zgjedhë me te për paragrafin bindës nga Leo Buskalla, të jetosh, të dashurosh, të kuptohësh pra. Qka është paragrafi bindës? Cilat janë tipat e ti? Shprej një opinion të argumentuar në lidhje me një ngjarje ide për çfarë? Shkoj me fjalin hyrëse, dite që keni lindur, keni marrë si dhurat botën. Dhe kjo është fjalia kryesore, ose fjalia tem, ose fjalia hyrëse. Vazhdoj me pjesën e trungut. Ndjej frikë kur shikoj që janë të pak ata që marrin mundimin të hapin kutin. Hapeni, shqyeni, hudheni tutje mbulesen. Brenda është të mbushur plot me dashuri, me magji, me jetë, me gëzim, me mrekulli, me dhëmbje e me lot. Të gjitha këto ju janë dhuruar si jeni qeni njerëzore. Brenda nuk ka vetëm gjëra që të falin lumturi, unë dua të jem gjithë një i lumtur. Jo, ka dhe mja vujtje, mja flot, shumë agji, shumë rikulli, shumë konfuzion. Por do më theni është kjo, jetë është kështu, dhe, prandaj gjithë shka është kas egzaltuose. Komplet kemi të bëjmë fjalin nëzitëse të trungut e cila provon për të bindur marsin ose ledzusën. Dhe në fund, një fjali për mbyllë se futun në atë kuti dhe nuk do të mërzitë një kur. Pra kjo është fjalia mbyllë se që për mbledhë që farë shtenë me parë. Në rrasën e tilë, nëse mund të ashtëndrojmë në kuptimin metaforik ose në figurë që mund të temi që hade, për ju që jeni në karantinë analizojni një liber, pa dhe librin të ashtëndrojmë në një kuti të cilën duhet të hapni dhe të gjejmë gjëra që nuk do të mërzitë një kur. Kalojmë në pjesën tjetër, pra është literatura, për cilën është përdorë gjuhëshqipe klasave të Elbasit Tiranë, dhe natyrisht Silvian Barnett dhe Pat Belanka, Stups Marsia, që është shkrimi akademik në Tiranë, i botuar në vitin 2000, një libër shumë i veçantë, por për cilën ju nuk keni nevojë ta përdorni si literaturë, sepse pjesët kryesore për paragrafin dhe tekstin i kam sjellë këtu.
Ndërsa ju dhe ty shtëpia du të lexoni gjuhë shqipe dhe jetë të një simësimore. Pra, dhe pastaj ta kryoni të pak të një paragraf të rëgullës nëse keni mundësi dhe jo me shumë sepse këtë javë keni lektuar për të analizuar. Miru dhe gjofshim në njësit e radhës.